Diploma este genial. Pastor duhet të dalë të studentin ka thirr mund, ka thirr me pas që ka ndodhur me një njerëz kur zvjen tashën, që rritet një kra flok të trashë. Ishte një ndërim me senior dhe vazhdoi të marr tashën. Në rastin e vetë jetorit të mendimit të rjetit të studiot të bukurisë tashën, përshërbyen në një mënyrë besnike klient e saj. Peshën ka organizu një lojë shpërbyse, ku ka planifiku të ndaj 100 shpërbime, ku si shpërbim kryesor janë dy telefona mobil iPhone 5, njëri barë, njëri i si. Ku njëri për tyre e ka sponsoruar Mobi Shop Money, që e kemi të këndurit më, e 98 shpërbime tjerë që i vjen 99 ka sponsoru vetë rjeti i studive të bukurisë peshën. Si që një pullë dhe ju para prakesh, kjo e shpërbyse ka fillu me 15 shkurt, edhe ka zgjatë deri me 15 prill të tim ujtë. Për marrë pjesë në kjo shpërbyse, ka si shumë e tjerë, shtu me thonë, kam jafu që të interesuarit të shqipin butonin like, të faqës së peshën në Facebook, edhe automatikisht kanë hynë garë për fituar njërin pej shpërbime. Në gjoj, para prakesh për ju të regoj, nuk kanë të drejtë marrë pjesë asë një pej stafit të peshën, shtu që edhe rases nëse dikush ka ljujt prej juve që ka një staf, dini që ajo automatikisht të anullu. Përgjithsisht në gjoj kanë marrë pjesë mbi 14.000 fansa 3 që kanë shtyp butonin like në Facebook, ku do mbo që jetojnë dhe që kanë di për peshën. Shtu të vazhdo një, në të një 5. Një, vazhdo tjetëre, kjuta, është Leo Sui. Në të rjetë emri. Jonita Tabaku. Në do penerime të fjokë të në të vitu, Gresa K. Gashi. Vëtë se kiti që është të? Gajve. Bonita Sinanaj. Këndirë shumë. Edhe, ojo, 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 Krishtik Lukaj, të në fjokë të vitu. Lukaj në posmë të ikon, telefonin nga Tirana, përti. Krishtik Lukaj nga Tirana, të në vita, bëjt të njerin fjokë. Fatjon në Mero Ulci, të do të shkru, Petije Recepi Rizaj, Sajmir Miri Tabaku Durus, ta tabaku Durus, edha mi për njerot, Titore G. Krasnici Prishtin, Lena Ajeti, Amore A. S. Ami. Amore Asami. Asa të pikuar. Gonçe Marigona. Nësër të kush për juve këtu, dhe më rovni. Jam japim për njërimi me vetin. Katrina Zeka, Prishtin. Zim një sama nërma. Do njëta rushitin. Violeta Pakjalizi. Anila Tabaku, Prishtinë. E Prishtinës këtë këtë këtë. Jota Lipovica Ramadan. Ramadane. Aurelia Tosuni. Vespa, ka mundë është të shpune? Nita Ferizi, ka mundë është. Edo Nita Ferizi, ta shumë e cërë është në ure, o po të rilëj. Jo, jo.
ajuda-me a mudar as palavras de parede neste tempo, está aquilo que eu deixo. Parecia para que os meus parecem todos, e eu me desculpe. Milanistia Vogue. Milanistia Vogue. Milanistia Vogue. Edhe Denisa Uka. Denisa Uka. Noni Noni. Noni Noni. Victoria Mustafa. Victoria Mustafa, Besa Mehmeti. Será uma da fundi? É da fundi, bandeira, estou aqui. Eu. É da... Pidus e fundi e penenimi, que é Nado Bera. Këto mund mi pas e të shishënoj, po atë email e verifikojnë Facebook, se sikur që kanë tonë atë qënë një gjithë kushë e shkune emrin e ndjemi normali. Po, dhe emra jënë, po, ka, jënë Facebook, ok. Faleminderit shumë, urime, fitus dhe të 30 përgjërimive, nuk kukën shumë po, fillojnë me 30 përgjërje të vlogë. Se për gjellë e pari do në e për, në isha mi asëllu. Arta Berisha. Apo vjen dikush pas si tu ka komunë ton? Ka komunë ton, ka komunë ton, ka komunë ton. Albin Berisha. A mund të më ndihmu? Okej, okay. Jora Aliu Veseli. Po, 30 prejve t'jupe. Shkendije Uka. Uka, shkenda Uka. Shkendije Mujo. A Nora Sokolji Ralve. Mihane Hadilaj. Stesi Postanja. Stesi Postanja. Ornella Shyti Togani. Kevçagu Bibushe. Kevçagu Bibushe. Pa, që me gja dy, është Elonita Halimi edhe Edi Toni Rohani. A me njëri kështë të ka bërë si prejnë të bërë një vetë të bërë. Këmë të një me a jetë të atyri. E sartë të bërë. I dhe të bërë. To o te e e to o o r u to je to. Deurita Goshi, vede kushelike ana. Ex on ex on stile. A ti vesti no che caso caso. E vete a di Haidori. Ersilda Pelumbi Tiran. Edona Hyda. Edona Hyda, pas Edona Hyda, është Dirik PCB Zërgu. Qërimi. Pasaj shkojme Dafina Tafi, për djevë. Për djevë e ka shkru. Exon Ramadani, do t'i frejt ljo, po t'arim ju t'alzu, saloni kukuri i special, ka fem njerë për nëshpi dhe për femra, cilën gjerosje, Alban Qengaj, nuk ndodhë mjë dështu shatiri, me një vala do një me njerë. Marinella Sino Djakoni Djirokasa. Jona Kuća Djakov.
Asilan, Aslan Asilan, Asilan Cena, Katrina Vladimir, Qëmë i stash i marim përsin, shumë problem. Në radhë është rritja e emrave të fitusit, fitusit të 15 shatirave, kush është vëlletarë në animu për 15 tjetra, a e dikush pëgjeve, a e do. Qafë, përzi, përzi një mojë. Që rëmë një, ja përishë një në atë njërë. Teoria Marina, Israel. Teuta Sinana, Prishtin. Ledis Ana Pjevs. Knidi Haji, Knidi Haji Bjor. Gojar Sejdiu. Nërgjivane Flamur Ne Vrapurta Dekla i mrapa Kemi Britan Sulka Korç Malisa Gjemshidi Nusë boshën të shpesë njëza dhe kemi Si që po esheni Saloni Edi Saloni Zgoris Peshën ka adurus edhe në Shqibrilën Trojët Shqiptare E ka edhe Arben Selmani Gjora Thaqi, që parëm jam kërështë të kejo kërështë të për i mërë të janë. Besnik Berisha. Gjora Thaqi. Violeta Bindziu, që ako është të nxëmë, besëm. Besëm që po të besëm. A? Besëm që po të besëm. Tina Osmani. Edhe Semim Metaj. Falemderit shumë. Tash, po vazhdojmë një herë me 5 mëshatira, kjo të më unështë të më 5 mëshatira. Denisi, Hajmej, Rejhane Kostanta, Shemsie Ramadani Prishtin, Zana Beda Gjoni i Kec Gjoni i Kec Ju ka Gjoni i Kec e shumë Gjoni i Kec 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 Gjendita Korbini Frantera Zekovi Evdin Barini Dorian Dori Perat
bërë 3, bërë 2, bërë 2, bërë 2. A për dica gjungja? Ljena Rashica, 15 minutës. Anesa Kotorri. Jolta Berisha. Besak Kondi. Edhe një zonë. Edhe fundit për shahet, për ndiri shumë është Olti Kursani. Që një si zonë të fizika. Dhe më tonë, deri ta që kemi përheq 95 shpërdime. I kemi 5 shpërdime të fundit. Vazhdoj me 3 shpërdime të fundit e para fundit që është ngjellje të thonjive. A mund është ty të marrë dhe animu me 3 ngjellje të thonjive? Përëndere. Dhe fitus patjon të 3 ngjellje të thonjive janë. Kësa po kësa më një përfërë. Fitusi, fitusi a parë, Silva Gjergji. Fitusi, fitusi a dyrë është Fationa Halimi nga Gjilani. Edhe fitusi, fitusi a tjetë, tretë është Alejandra, Alejandra Përgjë. Edhe tash... Gjene, ose ti, ose kjo, ose ti kur. E më momenti, se po shpërcoj dikush për juve, pak të mas jeni këtë dhe keni vrit, me sjenë fitus Fationa, të shpërdojnë e dy iPhone-ave. Para se me bo shpërdojnë nxerjen e fitus dhe Fationa, ty tregoj para prakirë. Fitus ose fitus e nuk të shpallët aj, i cili nuk i ka të gjitha të vanët poshtë, që i vjen email adresë, numri telefonit edhe vendin për i ka është, për shkak se të pjesë iPhone-a nuk të dijafe, aty në që veç e ka të nërë dhe në bjafe, apo? Të jetë në telefon me njerë, të të po, me njerë, të zërë. Për shkak se në duke të rrasim automatikisht telefonat, ta? Qashtu? E kësha ljutë... Dikon që tu prej hujve që si njohim. Dikon që si njohim, ju ljutëm, që shë ka do... Pa, në që ka tja, mund është përë? Pak të në kime gëzu dhe ikon për iPhone, përzi mirë të lutëm dhe të kontrolohi këtë përzi. Zara dhe në babam, përzi mirë, si t'i kradër, këtë ka për përdur, si t'i mi këntur, edhe jashtë të shumë. Tak ma shumë të shumë të shumë të kytje, si t'i bjerë që këtë ndërë në kytje. Dhe t'i përzi kjo për të në dhe prapje dhe zhë, përzi. Ti për të këtë një që? Ti për të formatë. Ok. Qëna ka bana? Komplet. Afrin, Tunisha nuk i ka të bana. Për të plutëm. Fotografo, e? Afrin Zeza, Afrin Zeza. Që, Afrin, Afrin. E mëra. Ciao. Kushtrim Shërëmeti, 0... Pash Abazi, nuk a plama. Shkojmë me tjetrin, dhe kemi fitule! Lirisht të në menihem të. A këta kësi speakerphone, a mos në arra muzikën, numre telefonit e ka 044, 999, prenonqe 744. Nga Prishtina. Betja, do të lejnë në telefon që të qysh? Qa? Hajdojmë i mbrama. Jehona Rizvanulli. A keni marrë pjesë në lejnë shpërgjusët të fashion? Vesh të i ram ju të regu që keni fitu një iPhone 5! E keni fitu një iPhone 5, ojti motor.
Munësh me armë, jo, s'ka gjohë, më s'pujt fajnë derit, po hajde munësh direkt në peshë në arës, ku që në VIP me marë. A jo, okej, okay. Ani kur dush jona, munësh me armë, jo kur dush, po deri kur bedit. Kur do, nesër, mos nesër. Kur dush gjatë javës, ose kësa javës, ose javës ashe, munësh me armë dhe me të nëhek shpërgimin që e ke fitu një iPhone 5. Faleminderit shumë që ke marrë pjesë gjithë për pyse, edhe vazhdojmë i ndresë pjok të peshë. Mirë pafshim. Veç për zilën jam më shumë, shumë për zilën. Mirë edhe hetë, shumë. Dhe më thonë regullat tjerë edhe të njerë njejt, është du t'i pasë të qita të dhëna. Emri e o. Na që i dhe më të fuzë. Okej. Prej Gjako. Pojma. Kjera dhe funa nuk ka kontakte. Edhe një, nëse thrasim, fiton, prapë thrasim, nuk e mbrohet 3 herë, prapa në gjohet. Me vazhdojmë regullet një. Ok, dere sa? Edhe kemi fitues, është Neni Fën Mitrovic. Alo? Po për të një, mene? Ne, në qovënë. Që shetë? A e një krej? Ka po gjinësh? Shtë shpe, a një mjesë bëllë. Mene, shë ki jamën komplet edhe mbi jamën? Shë ki jamën edhe mbi jamën komplet? Se e nam letja, gjavët 70 vetës të qepë dojme ditë amën tonë edhe mbi jamën i komplet shriki. Ko? Meni, a ki televizor? Ani, okej, ke fitu pra një iPhone 5 prej Passion. Bravo! Apo në dëgjohë? Shumë mirë, urime? E të sa shka dhe që i ke jamën, se sta jamën i majkunë? A? A të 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 Jo, neve përna shumë të vetëm Meni F, për shta përna do të emre i komplet të Meni. Në Facebook që ke ljujt në loj, e është vetëm Meni F. Në Prishtinë mund është më ardhë, mund është edhe sonte, deri sa bje deri mundi më ardhë? Deri në orën 10. Deri në orën 10 mund është edhe sonte më ardhë me të rejtë shpërblimin, në VIP Passion, VIP Passion të Grandi, për balë Radio Kosovës në Prishtinë. Emrë në burë të shëkisë nga të rejtëve. Meni, kur ja në lojnë ato ora. Meni, unë jam kushtëm së remeti. Edhe, po duhet emri për me verifiku fitu si Meni. Meni,
Estou full. Alô? Para o adulto. Mini, para o adulto é a mulher, para me seriosu këtë mua bet, edhe me kry këtë pun. iPhone 5 është yti, i sponsorum prej Studio Passion edhe telefona mobil Money. Edhe për adulto emri për verifikim. Emri dhe mbjem. Qysh? Gazmet Fejzullah. Jo, bravo! Gazmet mund është sotë dhe në orën dhe i parë në marë shpërdimin për shpërën dhe shpërën dhe ose edhe nesër ose një avët në... Një avët në zëmë një me po. Jo meni që do me gjojme dhe zajvanci sta ja. Ti e ke fituaj, po që do me bujme dhe hajgore. Që ta shë shemrin Facebook, që ta shë shemrin Facebook, dalim për kryt. Mra në dhe 15 minutave dalim në emrin Facebook, tim në faqën e peshën edhe shemrin tënë, kur ke fitu dhe ne e vërtu që ka në dubu. Ok? A ka përra më? Kur në? Mund është qështë sonë të marrë në marrë dheri në orën dhe, për ndryshë e pej njësë dheri po t'javës tjetër mund është në marrë në marrë kur. Në Passion Offer Grandit në Prishtinë. Po i qesim qëta kur 5 minuta kemi pa në Facebook-e. Urime dhe herë ja pa përshajrë. Jo më jo, hajgare. Mirë pafshim. Falemderit shumë juve që keni marrë pjesë to, po mjen keq se kurkush për juve nuk më rritje me fitu, po ju urojmë parëzëmërsesht fitu si që ke gazmendje dhe kjo Leonore edhe Jona Rizvanovi. Gjithë ju dje se nuk keni fitu, kësaj radhe ju njoftojmë që në vazhdim, Passion do të vazhdojmë me lojra shpërbjuset tila në tavlën, edhe ju do të njoftojmë një para prakesh. Vazhdojmë me vizitu Passion, vazhdojmë me armi në rejtë pjok Passion, toj, tenin, shatirin, edhe gjera tjera, në gjyrat. Vazhdojmë me sugjeru faqen e Passion në Facebook, me vu like edhe tjerë, edhe falemderit shumë që ketë, tash mundi me vazhdu dhe pak, edhe më kasë. Falemderit shumë. Ata ku i dje thonë për flokët e mija. Ata më bërë që ti dua shumë flokët e mija. Ata kanë qime shumë të arsyshme dhe staf kreativ për flokët e mija. Ata përdorin produkte profesionale dhe kualitative për flokët e mija. Ata janë kudo, kanë rrjetin më të madh të studiove të bukurisë dhe kujdesin për flokët e mija. Vjet vjet me ju, vjet vjet me pasion. Fashion, rjeti i studiove të bukurisë.